أستغفر الله. A është vërtet që në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam beduinët e kanë festuar me vlodin? Se di vallaj. Nuk e di, s'kam jetuar në atë kohë që më dhanë përgjigje. Argument dhe transmetim për këtë punë nuk ka. Argument dhe transmetim për këtë punë, për këtë çështje nuk ka. Tani ata që duan ta justifikojnë me vlodin, gjejnë për me vlodin 1216 argumenta. Ata që duan ta justifikojnë. Dhe ata që nuk duan ta justifikojnë kanë vetëm një argument. Problemi i 1216 argumenteve është se janë të gjitha argumente në ajër, përgjithshme. Çfarë të keqe ka me ranë salavat për pejgamberin? Asi të keqe s'ka. Apo atëherë lejohet me vludi? Hej, Zoti i madh. Sa i thonë, jo, çdo gjë që fluturon hahet, po jo më zotni. Se ka prej shpendve që fluturojnë është haram në i hongër. A e lejon islamit mri dhe njerëzit me përmena Allahun e lejon? Lejohet me vludit. Po qëli? Qëli dhe ka? Me vludi është një veprim i caktuar, në kod caktuar, në ditë caktuar, në një mënyrë caktuar, me një ritë caktuar, me një formë caktuar, me një këndim caktuar, me një shërbet të caktuar, me veprimet caktuara, ka atë modelin e vetë. Po së bo në këtë formë nuk quhet me vludë. Ka ato vargjet e veta, ka strofat e veta, po nuk u knun ato vargjet, quhet me vludë. Apo nuk është kështu? Pra me vludi ka një format të caktuar. Ne themi ky format i s'ka për të argument. Dhe ky është argumenti që 1216 argumentet i hedh poshtë. Fjala jote nuk ka argument për këtë gjë, argument që tjetë argument për këtë që po veprohet. Se argumentet përgjithshme ka. Sa dush ka argumentat përgjithshme? Po feja nuk është argumentet përgjithshme. Adhurim do të thotë të adhurosh Zotin me argument specifik. Dhe argumenti specifik do të thotë në këtë mënyrë ta ketë bo pejgamberi, sahabët, tabiinët. As pejgamberi, as sahabët, as tabiinët. As tabi tabiinët, as tabi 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 tabiinët, tabi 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 tabi, brezi brezi brezi, 460 është bo për herë të parë. Pa ne jemi përbarë dy alternativa, ymeti dhe në 460 ka qenë hap, ose ka qenë në të kotën. Nëse ymeti nga 0 dhe në 460 ka qenë hap, atë që bëhet mas 460 është e kotë. Nëse ymeti nga 0 dhe në 460 ka qenë në të kotën, nga 460 e mrapa është humbje e qartë. Se nuk mund gjehet e vërteta mas 460 vitesh. Nuk mund gjehet e vërteta mas 460 vitesh mas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ymeti im nuk bien dakord i tëri për një gabim. I bjerë që 460 vjet ymeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ketë bo gabim, dhe në 460 mendimin, sepse ka një mendim tjetër që thotë për herë të parë është festuar në vitin 650. Daha më keq, mas 7 shekuj. Jo më thot dikush, ne du të bëjmë se e kanë bërë. Bojë më zoti, Allah të retë soft. Së shë problemi im kjo, se që a bëndi. Jo pëse gjithë e kanë bërë, na e kanë trashëgu. Vazhdo, Allah të bëftë marë. Jo pëse me vludi është bërë që shënë kohët monizmit, njërzit e kanë bërë për të mledhë njërzit, të shtrujt edhe fej. Allah është problemet aty në që kanë bërë, bërë njëtën e mirë që kanë pasë. Po ne dum ta bëjmë, bojën e mërzat një. Nëse do të flasim për argumenta, thejmë kjo është argumenti. Kushdo me e bo, Zotja le të soft, Zotja le moft. Ndoshta e ka njëtin e mirë, Allah. Ndoshta qëllimi ti e shumë mirë. Ndoshta Zotja i madhë, atë është problem për njëtin e ti të pastër, po ne nuk mund temi që ja ka qëllu. Njëtet dhe qëllimet e njerëzve i lejmë ke Zotja, ne po flasim, a ja ka qëllu apo jo? Po mund të jetë dikush që bën me vludë dhe mund të shpërblehet për atë punë, sa ai mund ta ketë njëtin e pastër, ashtu është i bind për atë që bën,
Edhe nuk është i bindur me këtë që thon këta çunat e rija, ku dëgjon se na kanë pruar këta fe nga Arabia, ku dëgjon etj etj. Dhe ai është i bindur valla me këtë. Inshallah Zoti shpërblet. Sa i shkretë harxhon 1000 euro ndoshta për mevlut. E darkë, drekë, të prit njerëz, të përcjell njerëz. Ai e bën atë sa e do fort Allahun. Ai e bën atë sa e do fort pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ai po ta ditë se është duke bëu diçka që është bidat, pasha Allahun kur nuk ka pas për ta bën. Për Zotin e madh, këta njerëz që organizojnë, flas për popullin, flas për njerëzit. Ta dishin ata se po bëjnë diçka që është që i çon në xhehenem, ti mendon se kanë pas për ta bën? Kur s'kan pas për ta bën? Po xhallarët do thonë në mirë popull, edhe xhallarët ashtu e mbin, ka mësuar në atë vend ku është mësuar, aty ku ka mësuar, si me vludi është shumë mirë, është bë brez mas brez, gjithë dietarët e kanë mbarë. Pa ne mos të futemi në niyetet e njerëzve. Se diku është thotë, pse e bëjnë me vludin këta, se morin parë, çtu duhet ty më shpirt kjo pjesë. Pse futesh ti ke niyetet e njerëzve? Sa ato pra ne e bëjnë, se ti thu me vetën tatë, kur e kuptoj unë këtë mesele, nuk e kupton ai që ka marru shkollë për këtë punë? Po që ke e më vla me zemrat e njerëzve? Pse futesh të këtë zemrat e njerëzve dhe futesh të këtë qëllimet e njerëzve dhe të këtë njetet e njerëzve? A i ka mësu në atë vend, ku me vludi ka qenë pjesë e pandashme e kuptimit fesë, dhe a i këtë që ka mësu në x vend, e zbaton në Shqipni, Kosova për Macedoni. Pse hynë në njetin e ti? Unë nuk po justifikoj veprimin, po justifikoj qëllimet dhe zemrat e njerëzve. Dhe se neve nuk në takon të bëjmë punën e Zotit. Njetet, qëllimet, ja lejmë Zotit. Dhe ne duhet besëm më të mirën e mundshme për çdo musliman, qoftë popull, qoftë hoxh, qoftë drejtues. Kur vjen çështja diskutim akademik, është çështje tjetër. Bon, s'bon, është bidat, s'është bidat, kjo është meselë tjetër. A mo që ne pastaj, si xhamat, apo si popull, fillojmë të gjykojmë me që këta e bëjnë, këta janë kështu, këta janë ashtu, t'hapet për çarje, t'hapet, pse duhet harxojmë ne energji dhe djersë për çështje të tilla? Nuk duhet. Trajtohet akademik, në mënyrë akademike trajtohet, nuk ka se problem. Ku janë argumentat? 1, 2, 3, 4, 5, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 15, kaq. Amanet e kini, mos gjykoni për qëllime dhe njetet e njerëzve. Se valla i bilaj, mund tjetë një fjalë që ti mund të kështon për një hoshë nga këto hoxalarë cilët bëjnë me vlute, ku t'i gjonë t'i e tjerë. Edhe ti mund t'i kështë foli fjalë kundër ti. Për njetin e ti, për zemrën e ti. Valla i bilaj t'a jebë Zotit ty në këtë botë para se më shku në botë në tjetër. Se ke folë për njetin e tjetër. Shtë ndryshë kur thu kjo bëndë, zbonë është bidat, së është bidat, është gjë tjetër. Po mos folë për njetet e njerëzve. Njëherë nuk takon se nuk je ti gjykatës, ka di. E dyta po te kalon kompetencat, po fletë për diçka që të ka dhonë kush kompetencë me gjyku për njetet e njerëzve. Po më vla, vallaj, bilaj, jënë pikrish disa për këty në gjallarve, që kanë bo bidate nga më çuditshmet, si në muskat, si me vludet, si netët e mirë, atjerë, atjerë. Këta e në bo se bep që të njallët dhe i herë feja e Zotit. Nga morën e fenë, më da, nga në erdi feja, për i qjeli në erdi feja, për këtyre në pra këna morë fenë. Për këtyre e këni mësu fenë. Këta në adhanë, këto i hapën gjamit. Ti tani, gudzon dhe thu, këto e bëjnë se këto morën pare, ku shjeti mërë Zotin që fletë? Për zemërën e dikujt, për qëllimin e dikujt. Kush jeti që tu e bën për pare? Ti do ta bleshë xhehenemin për pare? Jo, astaghfirullah. Po kush ai e blen xhehenemin për pare? Me qenë të kujdesshëm. Me qenë të kujdesshëm.